Belgjika tërheq ekipin e triatlonit pasi notari u infektua gjatë notit në lumin Sena. Notari Adem Piti kemi gjetur krimba në ushqim. Shumë vap dhe zhurmë. Notari italian detyrohet të flejë në park. Dhe gjithnjë më shumë lajme skandaloze vijnë nga lojrat olimpike verore që po zhvillohen në Paris. Kushtet dhe trajtimi që u ofrohen olimpisteve ka shaktuar jo pak reagime nga vetë sportistët pjesëmarrës. Ekipi i përzier i stafetës së triatlonit të Belgjikës u tërheq nga gara e së hënës pasi një nga notarët ishte infektuar në lumin Sena. Claire Michel u dërgua për trajtim në spital pas dyshimeve për infektim me bakteriet e Escherichia coli. Papastërtia e lumit Sena bëri që edhe seancat stërvitore për garat e notit në ujëra të hapur të anulohen për shkak të pasigurisë. Sikur të mos mjaftonte kjo, notari britanik Adam Piti tronditi opinionin duke thënë se në ushqimet që po servohet për pjesëmarrësit është gjetur krimba. Unë dua të ha mish, por këtu nuk ka. Më duhet mish për të performuar dhe këtë e ha në shtëpi, kështu që pse duhet të ndryshoj? Është opcioni peshkut, por të tjerët kanë gjetur krimba në peshk. Ankesë për akomodimin dhe kushtet kishte edhe notari italian, i cili fitoi 2 medalje. Ai përshkroi kushtet në fshatin olimpik si nën standard, duke rezultuar në zgjedhjen e tij për të fjetur në ambient të hapur për shkak të vapës dhe zhurmës. Kur ka mbetur vetëm edhe pak ditë deri në përmbylljen e këtyre lojrave, mbetet të shihet se edhe sa skandale do të prodhojë ky event sportiv.